Izolimi po i hap të lashari Olademirit, pas si komshia e saj po i vjen 3 herë në ditë në shtëpi, duke i lajmëruar se do thërras policin. Aktoria shqiptare ka treguar në një lidhje në Skype për emisionin Rudina, se në këto ditë është vetë karantinuar në shtëpinë e saj me 3 fëmijët dhe vëllain e saj, dhe po mundohet ta kalojnë sa më këndshëm ditën. Kur themi këndshëm, e kemi fjalën për lojrat me zhurmë shumë, që i shqetëson familjarët e tjerë në pallatin ku jeton aktoria. Ariola Demiri i shprehet: "Jam me 3 fëmijët e mi dhe vëllain tim të izoluar në shtëpi. Fillimisht me pak ankth, se si gjithë shqiptarët besoj kemi atë ankthin e parë. Jo i kam simptomat, jo si kam, sepse është destina e virozave. Me këtë ankth e kemi kaluar shumë mirë, kemi qenë gjithë të shëndetshëm dhe kemi filluar të organizojmë ditën brenda në shtëpi duke nisur që nga mëngjesi, pastaj na është rrotulluar dita na është bërë natë dhe nata na është bërë ditë. Po mundohemi ta kalojmë sa më këndshëm." Rudina Magjestari e ka pyetur se si organizon ditën me 3 fëmijët. "O pasqyr, moj pasqyr, dua të na plotësosh 3 dëshira. 3 dëshira. 3 ëndra. 3 ëndra. E para. E para, na rrush musteqe, të ngjelim me do musteqe. Dhe ta bërë bukra. Na vendosh zonë barbë. Zonë barbë. Na vendosh bukra se jemi më të pifura. Se di si s'pesh kur na shenë se jemi të bukra të zonë. Se di se stajet pasyra kër nga shëf neve. Edhe tjerë, da, na e qësh nga vetë hiza ulimi. Hiza ulimi? Da, hiza ulimi. Hiza ulimi. Edhe na bësh një super giveaway. Giveaway? Po, giveaway. Ja, po, ja. Një super... Giveaway! Bravo! 1, 2, 3. Boom! Wow! Qëfar bukurie! Sa i bukur kësë stafi! Sa i bukur dhe ti, Alesja! Nga dëshira që na u realizuan, që nga ngelli paralizuar? Nga giveaway? I thought you this for... Haram! Qumshte! Inane! Ariola Demiri shprehet: "Duhet të pyesni komshien time që vjen 3 herë në ditë në shtëpi. I them ke bërë shumë mirë që ke ardhur, dhe ajo nga dera më thot do thërras policin. Është një kërcenim në thonjza, sepse në fakt edhe nga që njerëzit janë shumë qetësi, edhe pallati pothuajse është si pallat fantazëm, nuk dëgjohet asnjëri këtu. Po mundohen të shkretët të përmbahen, të dalin deri në dritare që të marrin ajër apo në balkon.